Shikues nderuar, ju përshëndes të gjithëve nga edicioni informativ i orës 12 këtu në ABC News, unë jam Genta Dobra. I dërguari i posaçëm amerikan Gabriel Escobar vijoi sot me takimet me opozitën. Në orët e para të mëngjesit Escobar takoi kreun e komanduar të Partisë Demokratike Enke Leida Libeaj dhe më pas kreun e Partisë së Lirisë Ilir Meta. Një ditë më parë, diplomati amerikan Escobar takoi kryeministrin Rama dhe presidentin Bajram Begaj. Në agendën amerikane nuk është Sali Berisha. Ne do të lidhemi tani me gazetaren e ABC News Erneta Shevroja, e cila do të na japë më shumë detaje në lidhje me takimet që ka zhvilluar diplomati amerikan Escobar me përfaqësuesit e opozitës. Erneta, të përshëndes, cilat janë detajet e takimit të diplomatit amerikan me kreret e opozitës? Mesazhi i fundit, në fakt para se të ikte Gabriel Escobar dhe nga takimi i fundit politik që pati ditën e sot me zotin Ilir Meta, ishte që do të shihemi së shpejti. Pra mund të kemi nuk u qartësuar në qoftë se është një ftesë për Ilir Meta për të vizituar Washingtonin, apo është një mesazh për një ardhje shumë shpejt të tretë të zotit Escobar në Tiranën zyrtare. Në fakt ishte një takim me zotin Ilir Meta i cili zgjati pak më shumë se 40 minuta në selin e Partisë së Lirisë. Para ti a i takoj edhe zotin Enke Leida Libeaj. Në dalje të ti, zoti Escobar u shoqërua nga Ilir Meta deri tek porta hyrëse, por asnjë prej tyre nuk u shprej lidhur me mesazhin dhe fokusin që pati biseda e tyre. Megjithatë, Ilir Meta u shprej që do të kemi një reagim zyrtar, pra një informacion zyrtar nga të shkruar nga ana e Partisë së Lirisë mbi këtë takim, duke mos e qartësuar edhe pjesën se për çfar mesazhi ishte ai që deklaroi Escobar në dalje, duke thënë që do të shihemi sërish së shpejti. Megjithatë, mund të themi që nga ana e amerikanëve ka një fokusim shumë të rëndësishëm të vëmendjes së tyre tek çështja e zgjedhjeve të 14 maj dhe këto takime të këtyre dy ditëve të dërguarit të posaçëm amerikan në Tiranë e fokusuan pikërisht këtë mesazh të tyre, pra që zgjedhjet e 14 maj ka një rëndësi të madhe dhe do të kenë një vëmendje të madhe nga ana e amerikanëve. Dhe ditën e djeshme ai u shpreh që takova krerët politik të Tiranës për të theksuar rëndësinë e zgjedhjeve lokale, që ata të zbatojnë rekomandimet e Odirit dhe gjithashtu dhe për t'i afruar qytetarëve shqiptar figura të pastra, figura me integritet dhe gjithashtu figura të cilat do t'jenë në shërbim të tyre pas 14 maj. Pra bëhet fjalë për kandidatët për krye bashkiak dhe gjithashtu për listat për këshillat bashkiak. Pra mesazhi kryesor i tyre i amerikanëve në këto takime të këtyre dy ditëve, fillimisht me kryeministrin Enver Rama, më pas me presidentin Bajram Begaj dhe ditën e sotme me Ali Beaj dhe me Ilir Metën, kishin fokus zgjedhjet dhe rëndësia e tyre, pra dhe vëmendja e politikanëve që duhet të ketë sa i përket procesit zgjedhor dhe përmbushjes së standardeve të atij procesi që të mos ketë kontestime dhe siç e kemi thënë është një proces zgjedhor pak më ndryshe nga të kaluarët pasi ka 3 palë në këto zgjedhje. Kemi palën e Partisë Socialiste, dy opozita tashmë që është Enke Leida Libeaj, Partia Demokratike Zyrtare dhe gjithashtu koalicioni me Meta Berisha i cili ka 61 kandidat dhe lista të plota për këshillat bashkiak dhe ka nisur edhe fushatën zyrtare dhe gjithashtu takimet e Escobar bin 2 ditë pasi edhe fushata zyrtare për zgjedhjet lokale do të nisë pas 2 ditësh. Erneta, ndërkohë po sa i takon takimit e Escobar me Enke Leida Libeaj, ka arritur të mësosh detaje se çfarë u diskutua konkretisht në këtë takim? Nuk kemi pasur në fakt një informacion zyrtar ende nga ana e SLIS së zotit Libeaj mbi takimin, megjithatë duket se mesazhi kryesor i tij kanë qenë lidhet me zgjedhjet lokale të 14 majit.
Erneta Çeveroja, të falenderoj për të gjitha detajet që përcollën në këtë edicion informativ. Ne do të mbetemi sërish tek fushata, ndërkohë një ditë më parë Gabriel Escobar takoi kryeministrin Rama dhe presidentin e Republikës Bajram Begaj, i dërguar i posaçëm amerikan, mbërriti në Tiranë pak orë para se të niste jo formalisht fushata më unike elektorale në Shqipëri, ajo e zgjedhjeve lokale me opozitën e përçarë me gjysmën e saj që nuk pranohet nga ndërkombëtarët. Megjithëse pas takimeve me Ramën dhe Begajn, diplomati amerikan nuk bëri asnjë koment politik. Ambasada amerikane njoftoi për rëndësinë që kanë zgjedhjet lokale dhe nevojën që partitë politike dhe liderët të sigurojnë që kandidatët të përmbushin kërkesat e ligjit. Në prag të fushatës së zgjedhjeve lokale, zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Gabriel Escobar ndodhet në Shqipëri. I pari që takoi ishte Edi Rama në godinën e kryeministrisë, ku qëndroi më shumë se sa ishte parashikuar, por nuk pati asnjë koment nga kryeministri Rama dhe Escobar. Më pas diplomati amerikan u drejtua institucionit të presidencës, ku u prit nga kreu i shtetit. Në fund të takimit, Begaj tha se folën për zhvillimet në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Presidenti Begaj shpreu mirënjohjen për mbështetjen dhe asistencën e agjensive të specializuar amerikane, duke i konsideruar të një rëndësie jetike dhe vendimtare për rritjen e kapaciteteve dhe aftësive kibernetike të Shqipërisë. Megjithse i dërguari i posaçëm i SBA-s nuk bëri zyrtarisht asnjë koment politik, informacionin e plotësoi njoftimi i ambasadës amerikane përmes Twitterit. Zëvendës ndihmës sekretari Escobar do të nënvizojë rëndësinë e zgjedhjeve të ardhshme bashkiake në Shqipëri, nevojën për të zbatuar rekomandimet e Odirit dhe nevojën që partitë politike dhe liderët të sigurojnë që kandidatët të përmbushin kërkesat e ligjit dhe pritshmëritë e qytetarëve shqiptar për integritet të lartë. Të mërkurën radhën për të takuar me Escobar e ka ish presidenti Ilir Meta tashmë në cilësinë e një prej dy drejtuesve të grupimit opozitar Bashk Fitojmë, e më pas me kryetarin e komanduar të PD-s Enkeleda Libeaj, duke anashkaluar kështu non gratën Sali Berisha për t'i përforcuar më shumë mesazhin se nuk pranohet nga ndërkombëtarët. Ceremonisë së prezantimit të 61 kandidatëve për kryetar Bashkisë së Socialistëve vërtet i mungoi luksi, por jo mesazhet e forta. Kryeministri Edi Rama në fjalën e tij sulmoi ashpër modelin demokrat të qeverisjes lokale, duke e simbolizuar me Bashkinë e Shkodrës, kështjella e fundit qendrestare ndaj një qeverisje të majtë. Për herë të parë ai goditi me sarkazm kandidatin e Tiranës Belind Kolliçi, duke e krahasuar atë me muzikantin e një orkestre shëtitsa. Socialistët zbuluan sloganin drejt 14 majit, duke ju thënë shqiptarve se vota duhet të shkojë për ta, sepse kur demokratët qeverisin, Shqipëria shkon për keq. Edi Rama mori si shembull të vetmen bashki që nuk e drejton vetë. Vota në vijësi kundër Partisë Socialiste në Shkodër ka krijuar një pashallëk mediokriteti dhe arbutllëku dhe let dal dikush dhe të na tregoj një bashki, një të vetme, ku vota për ata tjerët ka sjell ndryshim. Sali Berishës dhe Ilir Metës ju kujtoj non gratën dhe rublet ruse, dhe i cilësoj si figura që turpërojnë Shqipërinë. Ata janë imbyturi që të mbytë, dhe slogani tyre i vërtet dhe i vetëm është pas nesh le të bëhet qiameti. Ata duan të marrin peng sa më shumë bashki për t'i dhënë botës që pa negociuar me ta nuk bashkëpunon dot normalisht me Shqipërinë. Për të mbrojtur nga drejtësia që vazhdon vënon, por ka gjithmonë më pak shansë të harrojë. Kryeministri nuk e frenoi fantazinë në krahasimin që i bëri Belind Kolliçit pa drojen se kjo batutë nga disa mund të konsiderohet si bullisë. Dhe Lalierin që ka lindur me këmish, kuptohet, dhe e duan të tërë, se nuk e duan vetëm ne, që vim këtu dhe i dhurojmë pemë për fushatë, po e duan dhe ata që i dhurojnë rregullisht kandidatin më të lodhur, nuk e di si ndodh kjo. Ma di këtë herë, i kanë gjetur një kandidat që duket sikur ka humbur fizarmonikën. Mua kështu më duket. Shikoni për shembull kur thotë do ju bëj transport. Do ju bëj transport falas. Mua më duket tamam sikur thotë po ma gjetë fizarmonikën, unë do ju bëj xhiro pa lek. Zemrës së Tiranës ju dhuruan 61 pemë në minutat e fundit të perëndimit.
ndërsa Kura Nata, zemër u bë farka. Edi Rama goditi sërisht, duke provokuar me një këngë të lavasi motiv i kësaj fushate. Madje, nuk u përmbajt as vetë të kërcente me turma. Artistët që e kanë prodhuar këtë këngë nuk janë të njohur, por ajo që ndjehet është se kjo përzgjedhje shkon si dedikim për duelin Velia i Këlliçi. Për çfarë do të ndiqë fjalimin e këtij tani? Sot kuptoj, nuk e kuptoj tani. Erdha për të ndiqë fjalimin ta tani. Jo, do bëjmë gëzuar, po ti përshëndesim të gjithë që na kanë nderuar sot. Po ti shko mill ndonjë pemë se bëjmë gëzuar vetëm. Do të shkojmë tani live në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ku po zhvillohet mbledhja me në fokus fondet e partive, mandatin e Ilir Beqës, si dhe çështjen e dekriminalizimit. E ndjekim pak çaste. Fatura e gjitha shumave që vëzdon nga llogaritja e mosirëve që sapo e shpjeguam. Bashkëlinë nuk ka një preventiv për qytetin e tij. Faleminderit. Mirë, faleminderit profesorës të partive politike në lidhje me këtë projekt vendim. Po, profesor i Partisë Demokratike. Jemi njohur në kohë më përpara. Jemi dakord me vendimarrjen, me ishte shumë e vonuar zoti komisioner. Po. Profesor i Partisë Legalitetit dëgjova aty në projekt vendim që Partia e Legalitetit përfaqësohet me një deputet, me sa dijon, paktën kemi dy. Është edhe petë dot atësh. Nuk e lisi si. Në logaritjen e buxhetit që marrin partit, par kjo me numrin e mandateve, ne konsiderojmë numrin e mandateve që kanë marrë partit politike si pas vendimit për shpallën e rezultatit përfundimtar të zgjedhjeve. Gjatë legislaturës, ky numër mund të ndryshoj, por Komisioni Qendror i Zgjedhjeve merr në referim si tu ashtë momentin e parë, fotografin e parë të konfigurimit të kuvëndit të Shqipëris. Sigur se thash gjatë legislaturës, për partit politike pjesëmarrëset koalicionit, në një moment e merë mandatin një kandidat për deputet, e lë ai e merë tjetër, e tjetër mund tjetë një parti e tjetër, ndaj dhe për këtë arsye në interpretim korrekt si pas nesh të ligjit, dhe duhet t'i qëndrojmë rezultatit të zgjedhjeve të shpallur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe numrit të mandateve që ka marrë se cila parti i vërtetuar ky numër me vendimarrjen e KQZ-s kur ka shpallur rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve. Me qenë se si një njohës me projekt vendimin, nuk e di që të shumë i takojnë Partisë Legalitetit, po me projekt vendimin e pashën ka qenë 9.7 milion. Nuk e di përsi. Do të shpallim këtë, po ajo që farë prezentojë sekretari ishin kriteret mbi të cilat logaritet shuma që përfiton çdo parti politike. Fajsus partive tjera politike? Po. Po, i lëvoj komisioner. Nuk kemi ndonjë gjë në logaritjen e shumatorës së fundit, që është tabelë, po thjesht tek pjesa për Partia Lëvizje Socialiste për Integrim të zëvendësohet në partinë. Ju ftoj të mbishni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Rinovimi i pasaportave dhe kartave të identitetit do të kushtojë më pak pas pak muajsh. Kompanisë Aleat i përfundon kontrata dhe ky shërbim nga muajt e verës do të ofrohet nga shteti. Emri i ri kompanisë do të jetë Identitek dhe do të ofrojë shërbim në të njëjtat zyra që operon sot Aleat. Pasaportat biometrike dhe kartat e identitetit do të kushtojnë më lirë pas muajit gusht të këtij viti. Institucioni i prodhimit të tyre do t'i rikthehet shtetit shqiptar pas 15 viteve që administrohet nga kompania private Aleat. Ulja e tarifave do të aplikohet sapo institucioni të jetë nën administrimin shtetëror, por ende nuk janë përcaktuar çmimet e reja. Institucioni nuk do të njihet më me emrin Aleat, por Identitek.
Shoqëria aksionere Identitech do të mbajë të njëjtat zyra pajisje dhe çdo punojë si ka deri tani kompania Alat. Mësohet se drejtuesja e re që do të jetë në krye të këtij institucioni është Lojina Prifti. Ajo prej vitesh jeton dhe në Gjermani, ku aktualisht është e punësuar në katedrën informacioneve në Universitetin Teknik të Munich dhe merret me inteligjencën artificiale. Oficerët antiterrorit arrestuan një person që bënte thirrje terroriste. I riu është mbajtur nën vëzhgim për disa ditë dhe më pas është arrestuar me urdhër të SPAK. Ai thoshte se lufta në Siri është e drejtë dhe bënte ftesa që dhe persona të tjerë t'i bashkoheshin luftës atje. Për më shumë detaje do të lidhem me gazetarin ton Ermal Via që do na informojë më shumë në lidhje me këtë ngjarje. Ermal, të përshëndet, çfarë detaje na sjell në lidhje me këtë ngjarje? Bëhet fjalë për shtetasin Gentian Çollaku, personi i cili është arrestuar me urdhër të prokurisë së posaçme, ndërsa gjykata shkallës së parë ka caktuar ndaj tij masën e arrestit në Burg. Ai është arrestuar për shkak se përmes rrjeteve sociale bënte thirrje që personat i bashkoheshin luftës në së ISIS-it apo duke cilësuar këtë si një luftë të drejtë. Gjatë postimeve në Facebook, ato të fundit fakti janë mbajtur në vëzhgim edhe nga agjenta antiterrori që më pas i kanë përcjell informacione edhe prokurisë së posaçme. Dhe ka ardhur dhe arestimi i Çollakut. Ky i fundit jetonte në qytetin e Kavajës, sipas hetimeve të prokurorisë, dhe në kohën kur ai bënte postime her pas here në rrjetin social Facebook, kjo në fakt sa i takon luftës së drejtë apo duke cilësuar si luftë të shenjtë. Ky kujtojmë në fakt që nuk është rasti vetëm i hetimeve të prokurorisë së posaçme, vetëm një muaj, disa muaj më parë në fakt në shkurt të këtij viti, prokuroria ka kërkuar dënimin me 4 vite e 5 muaj burg të Ibrahim Lekicës, një tjetër personi nga qyteti Kuksit, i cili përmes rrjeteve sociale, si kundër është dhe Facebooku, bënte thirrje që personat ndryshëm të bashkoheshin luftës së ISIS-it, duke cilësuar si luftë të shenjtë dhe duke bërë thirrje përmes rrjeteve sociale të Facebookut. Për këtë fundit, gjykata ka pranuar kërkesën e prokurorisë duke dënuar përfundimisht me 4 vite e 5 muaj heqje lirie. Nuk e dim nëse do të ketë një jetim fat edhe Gentian Çollaku, i personi i cili sërish frytëzonte rrjetin e Facebookut për të bërë thirrje për t'u bashkuar luftës së ISIS. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano ka riktheksuar moskthimin mbrapa të marrëveshjes së Ohrit për fillimin e normalizimit mes Kosovës dhe Serbisë. Ai thotë se masat ndëshkuese do të jenë të forta për secilin vend nëse tentojnë një gjë të tillë. Reagimi vjen pas disa deklaratave të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, i cili është cituar nga mediat në Serbi të këtë thënë se do t'i zbatojë disa pjesë të marrëveshjes, por disa të tjera nuk do t'i pranojë. Sipas zëdhënësit të Bashkimit Evropian, zbatimi është kyç për palët që të dëshmojnë se sa janë partnerë të besueshme për Bashkimin Evropian dhe vendet antare. Mes të tjera, Stano ka thënë se do të monitorohet qartë niveli zbatimit dhe nëse nuk zbatohen pjesë të marrëveshjes, do të ketë pasoja për rrugtimin e Serbisë drejt Bashkimit Evropian, por edhe pasoja financiare. Media angleze Daily Mail e quan ndërmiun parajs të fshehtë ose ndryshe si perla e fshehur e Europës. Blogeret e udhëtimeve Scott dhe Sal nga Britania e Madhe e quajtë të ndërmiun bali europian. Një çift udhëtarësh kanë zbuluar një parajs të fshehtë. Kështu e nis artikullin Daily Mail, ku përshkruan bukuritë e fshatit bregdetar Dërmiun, teksa e ka cilësuar si perla e fshehur e Evropës. Ndërse shumë vizitor evropian po vërshojnë në plazhet e mbushura me turistë të Greqisë dhe Italisë, të tjerë kanë rezervuar një udhtim në qytetin spektakolar që është cilësuar si një nga sekretet më të ruajtura të kontinentit. Aventurierët po shkojnë drejt perlës së fshehur të ndëruar si Bali, i cili ofron plazhe të kristalta të pastra, peizazhe mahnitse, bare, hotele dhe restorante luksoze. Blogerët e udhëtimit Scott dhe Sale nga Britania e Madhe dokumentuan qëndrimin e tyre në Dërmi, të cilin e quajtën të nënvlerësuar dhe balin evropian. Dërmiu është pak më shumë se 3 orë me makinë në jug të Tiranës, kryeqytetit të Shqipërisë, dhe ka 5 kilometra vij bregdetare mahnitse të mbushur me bare, plazhi dhe restorante të jashtëzakonshme. Ndodhen dy seksione, gjysma e sipërme, ku shtrihet qyteti i vjetër, ndërsa gjysma e poshtme është vendi ku ndodhet plazhi, restorantet dhe hotelet.
Ndërsa temperaturat kanë filluar të bien në Australi, Shqipëria po hyn tashmë në muajt e saj të verës, duke bërë atë një destinacion perfekt për të larguar nga i ftohti dimëror. Mirë se gjithçka për këtë edicion informativ, për të rejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, mund të klikoni në website-in zyrtar abcnews.al, si dhe të informoheni në kohë reale në valet e radios 105 FM. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim.